Një ditë ndryshe për fëmijët me aftësi ndryshe, shef Alfred Marku, kuzhinier i njohur lezhian, i ka bërë pjesë e kuzhinës së tij fëmijët e qendrës së zhvillimit ditor, të survejuar nga kuzhinierët e rinj të shkollës profesionale. Këta fëmijë me aftësi ndryshe gatuan drekën për të gjithë grupin. Ata përcjellin ndjesinë e përjetuar, ndërsa tregojnë menynë e përgatitur prej tyre. Me brus djathit, edhe grurët e sapoçelë. Trutë e sapoçelë. Ishte diçka bukur? Pa tjetër, krenësi. Ne kemi ardhur në lokalin e Gjegjefredit dhe së bashku kemi bërë biskota me çokoladë. Angazhimi këtyre fëmijëve ishte një emocion në vete, thot kuzhinieri Alfred Marku, sipas së cilit askush nuk është perfekt, ndaj dallohemi nga njëri tjetri. Kuzhina është vendi ku çdo njeri ndjehet i barabart, ndaj për Markun këta fëmijë ishin kuzhinierë si nxënësit e kuzhinës. Ushqimi është ai së të parazon, vije i barabart me gjithë. Dhe kjo ishte diçka me vërtetë mrekullueshme. Se sot ti s'mund t'i dalloje, ishin ditë barabar. Po në kuzhinë ishin barabar aktiv për të punu, aktiv e për të gatu, e për të bëhë diçka me të bukur. Artistët e muzikës shqiptare Jorgu Papingji, Luan Zhegu dhe Devis Gjerahu ishin surpriza mbërritur në lezhë enkas për këta fëmijë. Ata përjetuan emocionalisht këtë moment duke përcjellë edhe mesazhe, ndërsa autori i këngëve Jorgu Papingji tha se shumë shpejt do të realizojë një këngë enkas për ta. Shumë shpejt do të jeni pjesë e një krijimtarie të re nga ky rreth që kemi këtu, nga këngëtarët, nga unë që shkruaj dhe nga kompozitorët tan. Unë kam kënduar gjatë gjithë karrierës time edhe për spektator, dhe më thënë, të vegjel, të rritur, por ndjesin më të veçantë e ndi këtu mes jush. Jam me fatë që mu dha mundësia të jem për para këti publiku dhe sa herë të kem mundësi, sa herë të vijem për para asaj që çfarë do marë ekonomikisht dhe çfarë do japë shpirtërisht, unë do zgjedh të publik që duhet jap shpirtërisht. Pjesëmarrja e fëmijëve me aftësi ndryshe në kuzhinën e Alfred Markut është bërë një traditë në Lezhë, e kjo për të dhënë këtyre fëmijëve një ditë të veçantë që të ndjehen të veçantë.